Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore ka përfunduar ngritjen e një sistemi të ri digital, i cili do të shërbejë për të monitoruar të gjitha veprimtaritë minerare, hidrokarbure, hidroenergjetike dhe të energjive të rinovueshme në vend. Kemi vënë re që ka pasur disa marrëdhënie abuzive nga ana e punonjës së AKBN-s në ushtrimin e aktivitetit të monitorimit. Dhe me digitalizimin e kësaj veprimtarie, neve mendojmë që ta distancojmë totalisht punonjësin e AKBN-s nga çdo aktivitet monitorues. Përveç kësaj, me digitalizimin neve synojmë rritjen e eficiencës qoftë punës së AKBN-s, qoftë veprimtarisë së vetë shoqërive.